Disa dit më parë, në edicionet e lajmëve të saj, TV Adrianet ka paraqitur disa pamje të pishave në Kodrëvil, të cilët në vend që të mirëmbahen për të jeshuar zonën me gjelbrimin e tyre dhe pastrimin e arit të ndotur të qytetit, tashmë janë mobilizuar për të shërbyer edhe në funksion të shtyllave elektrike. Po infrastruktura shkatërruar e impianteve të energjisë në zonën e shpërndarjes shkon dhe më tej, duke u nisur nga kabinet funksionale, dilet me konkluzion se indiferenca dhe mospërgjegjësia e institucionit që i trajton është më e thellë. Po të bësh një vështrim të përgjithshëm, do të vëresh thellësisht se kabinet elektrike në shumë zona të qytetit kanë dalë jashtë funksione për të cilat janë ngritur nga institucioni i shpërndarjes së energjisë. Ato qëllon që kanë dhe dyrë metalike, megjithëse funksioni i këtyre dyrëve është formal sepse janë të hapura e të pakyçura. Duke u kthyer herë në fjetore ndacakësh, ku ka patur raste që disa fatqi kanë humbur jetën ose thjesht janë kthyer në një bandje publike jo zyrtare. E tillë është edhe kabina elektrike në brendësitë të terrenit të oborrit anësor të Pallatit të Sportit Ramazaniala. Një gabin ku dyert mund të hapen nga kushdo, një gabin që duket sikur nuk është në inventar. Në mjedisin e saj duken gjurmë të kryerjes nevoje personale. Nëse do të instaloheshin dhe në Durrës gjoba drastike prej 200.000 lekësh të ndotës e mjedisit si në bashkinë e Tiranës, mbase kjo gabin do të siguronte mjaft të ardhurat, duke ja kaluar dhe vet Pallatit të Sportit në mbledhje të ardhurash nga biletët e shitura në ndeshjet që ofron.